Brendi kosovari dyqaneve Komodita Home, e cila prej disa kohësh është vendosur edhe në Shqipëri, ka çelur dyqanin më të ri tashmë në qytetin e Korçës, në zonën këmbësore ose thënë ndryshe në bulevard Shëngjergji. Komodita Home, e vendosur në qendër të qytetit, në një nga zonat më të populluara, vjen me produkte super cilësore dhe sigurisht me çmime super konkurruese në treg. Komodita Home në Korçë është dyqani i katërt që hapet në Shqipëri, duke ofruar produkte super cilësore për kuzhinën tuaj, dhomën tuaj të gjumit, apo edhe produktet për fëmijët e vegjël, duke ju përshtatur edhe çdo kategorie shoqërore me çmimet e saj. Komodita ka ardhur në Korçë, madje në qendër të qytetit më të madh në juglinjë të vendit. Komodita janë katër njësi shërbimi në gjithë vendin. Një është në Korçë. Komodita është brendi më i ri në Shqipëri, është brendi me priardhje nga Kosova. I ka disa dyqane, mbi 16 dyqane në Kosovë. Tani kemi ardhur në Shqipëri. Kemi 4 dyqane kryesisht, 2 në Tiranë, 1 në Fier dhe së shpejti edhe sot jemi në Korçë. Para 4 ditësh e kemi hapur dyqanin më të ri në Fier. Sot është hapja e madhe në Korçë. Kemi pasur vetëm 2 ditë kohë dhe ja kemi dalë. Çfarë ofron Komodita? Komodita ofron gjithçka që i duhet për shtëpi dikujt. Ofron pjesën e kuzhinës që përmban një larmishmëri produktesh të tipit sete pjatash, sete tenxheres, sete tiganësh, edhe aksesor të tjerë. Ofron dekor për të arreduar një shtëpi akoma dhe më bukur. Ofron pjesën më të rëndësishme, dhomën e gjumit, ku ne i kushtojmë tetor pjesës së fjetjes. Ofrojmë dyshekët që janë ekskluziviteti jon, edhe ne krenohemi me dyshekët. Ofrojmë setet e çarçafëve, ofrojmë një organ, ofrojmë jastëk, ofrojmë produkte për fëmijë, çdo njeri mund të gjejë gjithçka te Komodita. Çmimet? Çmimet janë të arsyeshme, por shoqëtohen për të gjitha llojet e niveleve të personave. Fillojmë nga çmimet më ekonomike deri në çmime që janë pak të shtrenjta, po ama e kanë cilësinë shumë të mirë. Ç'do të thotë? Ç'do të thotë? Gjithçka i gjen te Komodita. Atëherë, në ndodhemi këtu? Tek zona e dyshekëve, Komodita i ka 4 dyshekët që i tregtojmë, edhe janë 4 cilësi të ndryshme. Fillojmë nga çmimet më ekonomike dhe çmimet që e kanë edhe cilësinë akoma dhe më të mirë. Kemi përshtatje për të gjithë llojet e shtrezave të njerëzve. Ne fillojmë kemi Komodita Dream, është dysheku i parë që ka prodhuar Komodita në shtetin e Kosovës. Pastaj ka ardhur në avancim me disa produkte dhe disa shtresa që i ka vendosur akoma dhe më shumë për një cilësi akoma edhe më të mirë. Kemi Komodita Doppio, kemi Komodita Memory, i cili është edhe kryesori në shitje, edhe më i preferuari nga klientët. Më pas kemi setit, sektori tjetër është sektori i mbulesave të krevatit. Pra, kjo këtu është një dhomë gjumi e gjithë. Kemi setet e çarçafëve që e kompletojmë, kemi mbulesat e krevatit, kemi jastëkët, kemi ambazhurat, çdo gjë. Këtu është një dhomë gjumi, bashkë edhe me dyshekët. Ndodhemi te sektori i kuzhinës, ku gjejmë gjithçka për një anvis të mirë, për një kuzhinë të kompletuar. Kemi tiganët që kanë një cilësi shumë të mirë, lloje të ndryshme, kemi setet e lugëve që gjithashtu kompletohet akoma edhe më mirë pjesa e setit të kuzhinës. Kemi disa pjesë të përbërëse të tiganëve, më pas tu kemi pjesë të setet e pjatave, kemi për persona që janë dashamirës të çajit, set e çajesh, kemi më pas mbulesat e tavolinës për ta kompletuar akoma dhe më mirë, dhe këtu vjen finalja me setin e pjatave, Bon China. Gjë e vetë me që përmpëqen të Komodita është se plëson të gjitha kërkesat e klientëve në lidhje me shpi normalisht. Për pjesë në kuzhinës, pjesë në tekstilit që ka të bëjmë me dhomat e gjumit, qarqafëve, dekorit, por me interesantja është që vinë me një qmim gogjat arsueshëm, që ka për gjitha shtresat. Më fali, nga jemi? Nga Kosova. Në Korçë për pushime, është një maji, edhe më boni poshtypje se qenë ka për Komodita edhe këtë në Korçë, edhe jela me pa, edhe ashtu si që është Kosovë, ashtu edhe këtë, fix njëti koncept. Bile edhe më mirë.
çfarë ofron kështu komoditës? Komoditë. Ju klientë. Ne në Kosovë jemi mësuar me komoditën që ofron brende të reja, përgjithësi koleksione të reja, faktikisht nga tekstili, kuzhina, edhe dekoret normalisht. Ju jeni gjithmonë klienti i komoditës? Faktikisht po, se çdo herë kur dua të bëj dhurata për nënën ose familjar, të vij çdo herë te komodita. Po çfarë bën përshtypje më tepër te komodita? Te komodita më përshtypje sepse shërbimi është shumë i mirë, te stafi, edhe produktet janë shumë kualitative, kështu që a jam kamet më shumë te se përshtypjet parë edhe që më kalon brejsa të mira.